Ndodhemi në kushtet e një emergjence kombëtare, kështu e shprehu kryeministri zgjedhur Edi Rama gjatë çeljes së konferencës dyditore me temë Shqipëria e gjeneratës së re. Kryesocialisti gjatë fjalës së tij deklaroi se modeli i zhvillimit të ndjekur këto vite ka shtërruar, duke hapur plagë të mëdha në territorin e vendit. Prej kohësh kemi konstatuar që modeli i zhvillimit i ndjekur në gjithë këto vite ka shtërruar. Ka shtërruar duke hapur plagë të mëdha në territorin e vendit, në jetën sociale të vendit dhe sigurisht në ekonominë e vendit. Jemi në kushtet e një emergjence kombëtare. Dhe ne jemi të vendosur që gjendjen jashtë kontrollit në territorin e vendit ta trajtojmë si gjendje të jashtëzakonshme. Konferenca dyditore Shqipëria e gjeneratës së re, siç ka bërë me dije kryeministri Ardhshëm, ka për qëllim të grumbullohen eksperiencat të suksesshme ndërkombëtare në mënyrë që të gjenden zgjidhje të më të mira për sfidat madhore me të cilat përballet Shqipëria.